Mirë se erdhët në trokit me shije, me shef Brentonin. Brento Spahi u është të mene, jo, ti e, jo, ti. Ti e që co, ti e dhe është e hënë. Pse ma prish javën? Ajde, lërta. Me ndohë se që e premte. Po për ty çdo ditë e premte është, po jo, është e hënë. Okej, okay, mirë se erdhët në trokit me shije, këtu me Sara, se gjithë më bëjmë shaka, po prap do dhe t'ishte e premte, gjithë se si. Gjithë se si. E, tam pak, pak e ri, përmënde pak, kur ishim të kapja? Kemi, jo, kemi papardele. Jo papardele, pak e ri, thashë më falë, po. Papafare. Papafare, papardele. Kemi papardele me sa qeqe italiane, su që thashë mund të gjeni në Fresh Garden. Nuk e di, zvej dorën zjarë për vëndet tjera, mund të ketë, pra, nuk e ke hasë në vëndet tjera, që na thëjsh parë që të Fresh Garden një është? E hasë, po e hasë në cilësit ndryshme edhe rallë herë. Okej, në qëfë se do në i prandë, cilësit mirë shkojnë të Fresh Garden. Shqy që për pjesën të pasaj spesat kuq, bërë zilok, ruani dy gongje për gjalpi dekore. Freskët. Për gjalpi freskët. Okej. Okay. Shqy që është një pjatë, si ditë e hënë, bazike, shumë e thjesht, një kosto, po themi mesatare. Kemi dhe brumra të hënë, kështu që kemi pasta sot. Kështu që bëjmë okay. Atë që bëjmë mirë. Shohim insertin e Brentonit tek Fresh Garden, të cilin ne falenderojmë shumë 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 për ushqimet tona të freskëta dhe kthehemi për realizimin e recetës. Mirë se erdhët në Fresh Garden, sot është ditë e hënë, jemi të trokit me shije, sot të kemi ditën e pastave, kemi pomardele, me saqiqe italiane dhe spezat kuq. Është pak e vështirë ta gjeni saqiqen italiane, është një prodhitori që bëhet në jug Italisë, por mund ta gjeni në Fresh Garden, që shkojmë marrim produktet. Shkojmë te sektori pastave. Kemi papardelet. Morëm papardelet, si që gjithmonë keni shumë dëshmëri pastash, shu që mund t'i zgjidhni dhe vetë. Hiki marrë salqishen dhe specat. Do të marrë specat para. Okej, okay, marrë dhe specin. Një, dy, ajë sa ne mund t'amë edhe për më mirë. Marrë dhe salqishen. Okej. Okay. Kjo është pjesa e bazës, po themi ka dhe 2-3 sortimente tjera që mund të shtojmë te pjata, po salqiçet i morëm, papardelet i morëm, specin e kemi, shkojmë në studio për punoj pjatën. Jemi sërish në studio, e përmendim edhe një herë ku mund ta gjejmë Fresh Garden Brent ose nuk ta lash të thojë as pak. Po sa par djathas, rruga Brigada 8, do të fillojmë se s'bë do të bëjmë okay. Me figës. Okej, e keni 24 orë hapur, kështu që shkoni kur të doni. Lëshojmë recetën. Okej, okay, po marr dhe një taliere dhe po mundohem të të ndihmoj okay. Ose me salcishën italiane siç më the ose me specave kuq. Po të hap specën. Kjo është receta atyre. Po gatuajmë papardele me salcishe italiane dhe speca të kuq, që do të thotë sasia më e madhe shkon për salcishet dhe më pas specat në pjatë. Kemi, po gatuajmë për 2 persona, kemi 200 gram papardele, 2 salqiqe, 2 speca të kuq, fara piperi, një thelpi hudhër, 10 gram borë zilo, kosto e totale, 3500 lek të vjetra. Është një kosto që nuk beshe se ju vetë, shu që fillojmë. Yes. Ti do i presh në qëfar loj forme. Për zjati, por... Do i presh zjati, për do i presh një gjysë, pas të do i apesh për zjati. Po, pa tjetër. Ndërko, pa umbur, ko, papardelet janë të fresta me vezë, shu që i vazhdojmë zirjen, do duhen diku tek, po themi, 6 minuta. Të lutem prisi si që duhet, ashtu. Të lutem prisi që duhet, të ju lutë fikës. Shiko se qëfar forma është, si mund të apresun këto në gjysmë pa... Kalojë këshu, pa kalojë në nësore. Pra, shifës si është. Kalojë në nësore, shkaj gjë. Hajde. E kalojë, jo, është me prit, prit, se do ta. O, do më vdes fare më kjo. Shko, si jam profesioniste, unë do bëja atë që do bënde dikush tjetër në shtëpi nëse do ishte shef. Okej, okay. Shpresojmë të dalësh mirë. Ndërko, presim salqishën në gjysëm dhe japim prerje për zgjati. E bëra. E bëri, po shuqy që kam gjithat. Nuk e di, shpesoj t'i kesh gjitha gjishtet dhe rinë fund. I kam. Okay. I kam dhe do t'i kem. Do i prejmë për zgjati, sepse du nëm t'i japim një sy tjetër, mos t'i bëjmë thjesht fare, thjeshta, kështu që çdo gjë të thjeshtë mund të bëni në shtëpi, sikur dhe një pjatë shumë, po themi me produkte që ndoshta ju s'ju duken shumë veçanta, mjafto vetëm teknika ose mënyrë si prerni që t'japin një sy tjetër për tjetër kur të dalin pjatë. Presim për zgjati. Patjetër. Salcichet. Hey Brento. Unë ndeza atë tiganin se meqenëse nuk kemi shumë kohë. Shumë mirë bëre. Tani. Cilën do kalojmë të parën tigan? Salcichet apo
salçiqen, sepse do japi, salçiqe italiane ka një veti të mirë që janë të ndyrshme, kanë shumë shije dhe nuk do kemi nevojën që të shtojmë shumë vaj pra. Nuk kemi nevojë për shumë vaj, plus që e ndihmojnë produktet e tjera që shoqërojnë, po themin thonjza ta karamelizojnë ose të japin atë yndyrën të bashkëpunim me yndyrën e njëra tjetrës. Krijohet si lloj salse. Yes. Hajde, hajde. Mos i prem shumë trasha sepse shëndet ke lënë puntat pa të shtirën marpeçi. Jo, është për sy të keq, kështu që mirë ke bë. Ka ngel vetëm me yush si për tiganit. Okay. Mjaftë, pra mjaftë. Vazhdojmë se çitë. Mos harroni kur gatoni gjithmonë bëni pak humor, ju sjell në Terezi. Tamam. Edhe luani me ushqime, si më thon, bëni lojë, ashi ja kaloni më mirë. Jo të luani ta hidhni, ta bëni jo shtu, por argëtoni. Nuk është mirë ta luani në shumë mënyrë. Okej. Okay. Shtojmë pak vaj tiganit. Ndërkohë, kemi presë sasishën, kemi gati, presim sa të nxehet tigani mirë. Marrim thelpin e hudrës e presim në feta. A janë mirë ka shtë trash apo të holla le temi? Shumë mirë i kështë. Okej, okay, super. Okej. Okay. Por e unë do bëjmë kuzhinjerën tu. Jo, do, jo, nuk do bëjmë kuzhinjerën. Më beso, nuk është një punë që e bën gjithë. Jo, jo, nuk do bëhem. Për gjithë ato e kam thënë një herë, për gjithë ato që mendojnë se kuzhina është shumë e lehtë, duhet ta dashurosh si punë, ndryshe ta kthen në një burg. Jo, jo, unë nuk e dashuroj. Dua që të gatuaj dikush tjetër për mua. Po, tjetër gjë është ku gatuan në shtëpi, se kshu e gatuan këtu. Po, dhe unë gatuj në shtëpi. Shumë mirë ti gatuaj për 3-4 veta, po hajde gatuaj për 400-500 veta. Hajde gatuaj për 500 veta edhe në minutazh caktuar, ë, jo, yes. Të kesh gjithë kohën e botës aty se në shtëpi. Po ti nxjerrësh të gjitha pjatat e saj, këtu është e gjitha. Se në shtëpi mund të bësh ndryshe, ndryshe. Duhet i bësh gjitha njësoj. Përzim mbasi ka kaluar 1 minutë, 1 minuta gjys pastat në ujë. Që nuk thyhen, por e fillojmë dhe lëshojmë veten. E ku e kemi muzikën e sot? Pse na keni lënë kështu o çuna? Po. Deri tani na skatenuat. Na skatenuat. Na skatenuat edhe na lat si peshku pa ujë tani. Që që çuna jepeni drejtë. Hajde çuna. Muzikë. Mos na lini kaq shpejt. Ditë dhan duhet energji, pozitivitet dhe këto saqisat mira janë to. Jo, realisht e rekomandoj njerëzve. Nuk është se kanë ndonjë vlerë shumë për pa përballueshme, kështu që jepini drejtim, merrni sepse janë shumë mira. Temperaturën e lëm pak mbi mesatarën, maksimumi është 9, unë pa lej 7, thjesht e ngritëm deri maksimum që t'i japim kohë edhe vetes tonë të nxehet shpejt. Kur ti po thoje që të konsumoni shumë këtë saqiçën, unë se një vizhërer thashë, por por mos e teproni, sido që të jetë sepse kanë yndyrë. Kanë yndyrë edhe nuk bën mirë. Shumë shumë shëndetshëm. Ruani arterjet tuaja si fillim. Okej, okay, marrim borzilokun, si gjithmonë teknikën e borzilokut. Do i vini fletë për mbi fletë. Ju ndihmon shumë në prerje. Sa më kujdesi kam prerë këto speca. Besoj se deri në fund të emisionit do ja dalësh me specat. Jo, jo, do ja dal deri atëherë. Okej. Okay. Shumë faleminderit Sara për bashkëpunimin. Ua, se ku pati një si ide, ti ishe thjesht për shoqëruar kështu. Rrugës doli që pati talent për gatim. Pata talent, faleminderit shefi. Jo, sinqerisht, një person që s'është profesionist dhe të arrit bëj disa pjate që i ke bërë të sfida shumë po, mirë. Po, faleminderit. Realisht, ajo sallata e fundit i erë, ishte spektakël. E, faleminderit, po ma bën qefin tani. Jo, ishte realisht shumë mirë. Duket se ta marr Ermali sot, po ma kompenson këtu. Se di, po që i zoti ta marr. Çka kemi sot e sfida, po se di akoma, ëh? Unë e di, po ideja është ta tregoj. O mo të përgatitemi emocionalisht, përgatitemi. Okay. Se nëzërë në një në internet, se qa mund të bëjnë gjithë veçantë. Ndërkoj që këtë bja jo. Okej, okay. Përzim salqicet, mund t'jedim specin? Po, okay. Speci është gati, shef. Shikoni pra përziloku, mënyrën se si e kam prerë, në jebë shumë komoditet, bëhet e gjitha në fije, o, nuk e vrisni. O, zdo që farë, me do ketë këtë tani. Hajde. Jipi. Po, më rebrem të që nga bëre. Tani do bëjmë diçka. Si çdo person praktik që jam. E dija. Një sekonda. Jepi. Okej. Okay. Pse e bëj këtë? Kjo është mbyllje hermetike. Kjo bëhet për faktin që do zbusi goxha specin okay. Dhe salqiqën. Un kam një ide. Mm-hmm. Ja lëm bishtin nga ana tjetër, që edhe ti të punosh rehat. Si thua? Okej. Okay. Qetësohemi. Okej. Okay. Është gati. Ndërkohë, përzim pastat, që mos ta ngjisin në fund nëse se keni tiganin e mirë. Mhm. Mos harroni duan diku tek 6 minuta. Janë një pas që janë shumë... Okej, okay, edhe qëfëse si gjeni salqiqet italiane, mund t'i zëvëndsoni me turist.
qëse keni parasysh. Ja, unë e para nuk e kam parasysh. Okej, okay, turisti është qisa qiqe, po themi e gjatë që bëhet Shqipëri, me mish viçi, mund të bende me mish deri. Okej. Okay. Që që pasat do në akoma. E provove pak, tira, ashtë nëzisa ishte, provove pak. Jo, e shtyp, me aftot ashtu i përsh dhe dalohet. Okej, okay, tani qa bëjmë? Farën tiganin, pak lugon. Urdhëro. Përzim. Se fikem duket, po. Kur e vendos okay. Të si për gjithmon fiket, shu që... Ska gjo, e ndezim prap të qishim. Ndërkohë, shohim që speci ka fillu duke lëshu vetën nga mënyra se si japim ne. Edhe po merë një gjyrë pak më të erët. Yes. Pak. Tani do bëjmë diçka. Do hedhë një borzilokun. Ata hedhën, ata hedhën, ata hedhën. Ata bëjmë kujdes. Mos pritesh. Bravo. Hedhim hudrën, hudrën besoj se do hedhën, mos i bësh ti. Jo, hudrën do hedhësh ti. Okej. Okay. Hudrën sigurisht do hedhësh ti, ose sa shumë gjëra që u bën. Shihet pak nga lart, si sa e bukur u bë. Më jep dhe një shenjë tjetër të lutem. Ja. Faleminderit. Një maj fik gjalp. Përzim. Besoj se sasia e gjalpit do të jetë pak më reduktuar se në pjatat e tjera këtu, duke qenë se salami ka vetë yndyrën e tij. Po, do jetë më reduktuar. Hedhëm vetëm një maj fik gjalp që t'japi më shumë karamelizim një dhe ngjyrë dy. Okay, se hudha hudrën tani? E hudha tani sepse unë do bëj shuajtjen me ujën e pastave. Sepse nëse unë do hidhja hudrat më përpara, ato do digjeshin dhe nuk do donte njerëj që të ndjente hudrë të djegur në tigan ose në shije. Një kur bëhen ashtu të vogla, të zeza dhe kanë. Nuk besoj se i pëlqej dokujt. Jo. Shojmë pra se si janë marrë një ngjyrë shëndrishme tash. Po. E Brenton, ti e di që unë bëj gjithmonë diçka kur është në këtë fazë. Okej. Okay. Hajde prit pak më kur dosha të shuarjen, hajde. Jepi. Jepi Brenton. Okej, okay, marrim unë e pastave. Mm-hmm. Kjo është gjithë shija që hiqet nga tigani, çdo cep tigani dhe mblidhet tek po themi salca. Të krijojë një lloj salce, po. Edhe filloi jep një shujtë më të mirë. Okej. Okay. I hedhim. Ja pra mblodhën të gjitha dhe ka ujë tani. Yes. Po themi këtu janë garuzhë dhe mesatare, po themi një garuzhë dhe plot është më së mjaftueshme. Okej. Okay. Mbaj mend më përpara kanë qenë ca garuzhë shumë të tella se kaq. E kam vetë. Dhe sa më shumë kalonte koha, aq më të sekta bëheshin dhe garuzhët, po e kuptoj pse. Po se njerëzit duan të hanë më pak, kam përshtypjen. Jo, është ide që është nuk është komode, po themi ja, kjo është më shumë komode. Po pa ishte si tas të rrumbullak ta dhe gjep. Jo, ndihet edhe pasta me atë do të mos e dorën kështu, është tamam. Tani me këtu nuk bën dot asgjë. Me këtë bën të nxjerr një porcion shumë normal. Vërtet? Yes. Porcion shumë normal për një fëmijë apo? Për një fëmijë, për gjithë fëmijë. Për një fëmijë se un pasta, një porcion me atë, ha për para mëngjesit. Para mëngjesit. Është si zhvillimi i organizmit me atë. Peperonata ha qymjes. Jo, po ti e di që un ha me shaka, po të kam thënë që ha sa për katër burra, nuk është çudi. Shiko, një metabolizëm i fortë. Unë po të haja dhaj sa pasarë, do i kësha shku dy fish. Jo, ha shumë dhe nuk shëndoshëm, nuk e di pse. Ke fat. Po. Kesh ke fat, dhe mund të lejmë me haqë? Po, mundemi. Se ne tjerë vdesim, nuk hajmë edhe. Më pak pancino aty, kur wow. Te pranë me pastat. Seriozisht, jo, ka njerëz që mos u bëni merak, po themi për pjesën e ngrënjes. Është me njerëj. Qofse ka metabolizmin aty, nuk ke çfarë bëj. Mund të haj metabolizmin e shpejtë, po nuk e se çfarë bën. Mund të haj gjithë ditën sa erdhe nuk shnoshet. Mos ndjeni fare konkurrencë, ç'është e fati. Ka një puna ime që ajër të marrin. Fat fryeni pa. Fryemi kështu, nuk e di se si ndodh. Okej. Okej. Jemi afër përfundimit. Mhm. Grim tiganin. Mirë, ti kishim lancuar pak filma shqiptarë them unë. Yes, unë thjesht tash do marr pasta, do hedh tigan që të marrin shijen. Mhm. Ti mund të vazhdosh me... Mirë, i lancojmë pak edhe një herë filmat shqiptar, një nga 4 lorat për cilat ne do luajmë pas pak në orën 12 deri në 12:30. Numrin e keni poshtë. Ne do lancojmë filmat, ju duhet të gjeni tre titujt e tyre dhe nëse i gjeni, telefononi tek numri poshtë që shihni në ekran. Thjesht rezervoni pasi kur të futeni në transmetim, do nuk keni për të harxuar asgjë, nuk keni për të shpenzuar asgjë. I shohim filmat edhe kthehemi. Eva,
Okej, këta ishin filmat, nëse keni titujt na merrni. Da, çfarë doham ne sot? Çka si e më shepo? Çka si e sot? Asi gjithka si e sot. Ne kemi pa fund pasta kështu dekor, të cilja pazëm po jermale të prove, po marë sarë më mirë. Po si nuk sot? Jo, jo, fare, mos më... Jo, jo. Po si nuk sot ca brinë qingjë më bu. Po ajë kemi lënë që kemi gjatë javës. Kujton ti se mbaj më ndu qëfar më the. Të lutem shumë. Jermale aty ka mëndjen. Gjithë aty kemi menin dhe unë aty ka menin dhe. Me sajtë barbecue e pak. Do të arritënojmë tani edhe kuzhinën made in Albania, apo sigurisht me nuhatjen profesionale të Brenton, i cili po ashtu te inteve pret receta tuaj në 0-6-9-9-2-6-4-6 të shkujci, por i pret në Instagram, edhe në Facebook te ini, Instagramin e ini, në base dhe e keni më të letësishën të Instagrami Brenton, por duhet të dini që nuk bëhet receta fiksit që e keni shkrua në Instagram, Don edhe dërhyrjet e ti për të pasur një pjatë televizive sa më të veçantë. Yes. Dhe mbi të gjitha të realizueshme në kohë. Të jemi, të qëndrojmë bazës, po themi gatimi tradicional, por me pa limite, po themi të jemi pak më... Kreativ. Kreativ. Mos të jemi shumë të mbyllur, okej, okay, unë e di për shumë që tava dhejo, to janë baza për të bëjnë tava dhejo. Po ka shumë, po themi... Si mund të asetë në një mënyrë tjetër... Si të asetë në një mënyrë tjetër, si mund të bëjmë më të shishme. Nuk është e thënë që do e mos ato dhe s'ka. Kam më shumë ndonjë shumë edhe këdo që na ndjek tani që nëse 4 jetë të fëmijëve ja bën një pjatë njësoj, le të mësoni disa gjëra të reja në trokit me shije dhe ta sjellë një pjatë ndryshe. E famshmja mërçia e bër para një jave, ngatroi njerëzit se nuk u dukesh fare si mërçi. E në këtë kontekst, gjithçka e bër në trokit me shije do t'ju vinë ndihmë. Kjo që do ju shërbej për më mirë. Okej? Okay? Krip piper. Tani e kuptova pse pjatat e mia janë pa krip, se unë nuk hell kurrë aq krip sa holle ti. Po pikërisht pra. Aq shkripa që duhet të jesh. Unë jam shups. Po po. Edhe për dhënë është normal, prapa krip plak. Në fakt. Jo, kripa është me njëri, po prap gjithsesi ne kur gatuajmë po themi ti po gatu për mua. Po. Unë po gatuj për ty. Po. Gjithmonë kur gatuajmë për tjerë, nuk mund të bazohemi te shija jon. E vërtet, e vërtet. Se mu has shumë probleme, Sara do pa krip, ti do shumë krip. Jo, shumë krip për shembull. Ushqimet e Ermali gjithmonë duken pa krip. Kështu që asnjëherë s'dini dot me një kështu të mesmetar. Po mirë, hidheni një mesatar dhe gjithmonë provoni para se ta nxjerrni nga tigani. Të ti se provoa si herë para se më nxjerrni nga tigani. Po provoj seriozisht e ke. Më nisë se ke dona bësh çer tani që lëre tani sa ai the sa ai ti e bën mjeshtre, më ndihmon shumë. Lëre se kemi gocën në yll, i bën i het të gjitha. Lëre, lëre ai çfarë thot, lëre. Do ikësh andej. Do ikësh andej. Ta shoj bak recetë për herë të fundit, mos na fut në sherr tani ora, po shkon 12. Ti gjimnazi, do ikësh andej. Le tani. Shoj bak recetën. Atëre, papardele me salqiqe italiane dhe spesa të kuq gatuam sot për dy persona, ingredientet e Ermal Peç që kesi më poshtë je i nderuar, i respektuar. Për dy persona thot receta, ja dishin nga papardele, dy salqiqe, dy speca të kuq, fara piperi, 20 urdhër dhe 10 gram borzilloku. Kostoja totale 350 lek të reja apo 3500 të vjetra, hiç asnjë gjë, imagjino dhan dy veta me 3500 lek. Është mund të bëni edhe me një salcice, siç bëra unë, unë një salcice kam përdor. Po kam përdor dy. Në ka një fatkeqësi të madhe që kanë miq tan, është që ende nuk është prodhuar një televizor në shtëpi që të sjellë nuhatin e studios në shtëpi. Ah, si te Willy Wonka që merr çokoladën ai dhe nxjerr kështu dhe ha, nuk mund të bëj. Mendoj se ishte një shtëpi që shumë në dobit njerëzimit kjo që televizori ishte edhe aromat. Imagjinon dot se sa duar do na dilin që këtu për të marrë. Jo, nuk thash ishte shpikjet na vinë dhe duart në studio. Por aroma është fantastike mbase edhe për shkak të produktit që Brenda theksoi për fat të gjejmë tek Fresh Garden. Okej. Gëzo e prek njëri këtë pjatë të tij. Okej. Po më në fund çeta diçka të mirë pa kërpudha. Po ka më shumë gjëra mira pa kërpudha. Bësha kapra, po bësha kapra, po bëj kështu, po vinë okay. Puna që mos ta fakatohen. Sa produkte salami kanë italianët, të dhe imagino sa pa fund pasta mund të bësh me salame të produar edhe made in Italy. Pra ne them gjithmonë që nuk është se shumë njerëz nisin nga ideja që italianët kanë vetëm pasta. Po ta nisim, ore, po ta nisim vetëm me pastat, janë pa fund. U kam disa miq italianë dhe sa që thon pasta në fillimet e mia, thoya pasta prapë, në fakt nuk më zhdukur një ditë të vetme një pastë njëjtë me të një ditë më parë. Po se ka realisht është pa fund edhe ti hysh, po themi tamam me kuptimin e fjalës, ti bësh pasta njëra mbas tjetrës, beso që zë dali koha. Ti ke jetuar atje, po mua më duken që ata janë super specialist për pastat me vezat e salmonit. Besoj ke provuar Brenton edhe... Unë jo. Janë, po janë shumë shtrejnë. E, mirë, tani.
janë diçka për shembull që në shtëpi njerëzit nuk besojnë ta bëjnë ose nëse janë ato që e përballojnë. Unë para nuk e duroj dot. Bëre nazë? Është ajo shija që nuk e. Për këtë arsye bëra dhon pak nazë me shija. As nuk dot, jo ti ha. Shumë e tartufit, nuk e di pse. Jo, ajo realisht ka super shije, po do pa ofendim. Do të jesh një person i dalë në restorante që njeh mirë ushqimin, pjatën, pjatat, produkte që ti vesh. Edhe mundi hapur ose që në momentin që ti mendon se çfarë është, ua, okay, nuk e dua, hiqe. Kështu që nuk do të jemi ne mi pak kështu, oh, këtë nuk e haj, po themi dhe s'bëj, jo se ke alergji, po s'se ha. Faleminderit shumë. Shtojmë mbajnë ulirit në fund, teksa. Ekstra virgjina. Brendon i ka sugjerimet e fundit, edhe për piper, social media. Okej. Dhe vjen super pjata tani. Dhe borziloku. Borziloku ndihmon shumë. Momenti që pjata është nxehtë, avulli që lëshon sipër i ndihmon që të nxjerrë edhe vetë aromën e borzilokut. E kuptuam. Kjo që sugjerim. Si quhej salciça që gjendeshe te Fresh Garden, kishte një emër specifik apo? Salciça italiane, mjafto ta kërkosh sepse do ja sugjeroj. Prandaj se doli gjithka më bukur. Ja ta shohim një herë, regjia bëhet gati. Kjo është përfundimi. Merrem vizualitetin. Janë e qinit që ka bërë kësot. Thesh siguroni që specit jetë skuqër, me kapaku që kemi vënë si për avulli ka zbutur. Pas ta mos t'i keni zirë, më shumë se shduhet, sepse do keni problem t'i tresni dhe do veni kile. Sa më shumë t'i zeni, ashtë për shumë do vetë bark. Dhe jaku duket edhe hilja e Brentonit, ku speca duken njësoj si salqicja, po në fakt kemi dy përbërës të ndryshë. Ati është dora ime, pastaj, nuk është dora Brentonit. Ti e zonë Sara, ti po ha një sarë tani. Po ha një sarë. Qfar shje kanë? Shje sa qiqë. Shje speci, bra. Prova që sa qiqën, na që reklam sa na e bërë që gjendet vetëm të bërë. Kjo është mali për mua, s'ka gjonë nësa katojnë në publicitet, se tani duhet bësi gocë me delikatet. Ja, asot njështë që nga bërë farë. Thjesht? Shje shë gjithë? Thjesht që sugjeroj. Ta shofë shë e mali pas. Bërë një atë fëtyrës ishte. Pasa sa bërë farë. Brenda. Shje fantastika. Kjo ndihmon salciqe shumë, është panaj sa salciqe italiane, mund të përboni me turist, po shien që shie vetë përpunimi salciqes është i pak rasushë me këto. Do të ndajmë bashkë, të kam shokë, do të ndajmë bashkë, bërë tja të ndën. E, do largohemi në tani? Në tani do hikim pak, do kthehemi në orën, jo, fiksimi, për pak, një minutë. Për pak rikthehemi. Me kuicin, mos harroni që të vazhdoni telefononi. Pacim. Ja, pak tu duke gatuar. A sa më përqen të momenti, sa më përqen ty, sa të përqen ty. I shepjo, qëfar nga kësi e sot? Atëherë, si gjithmonë, pjesa e sfidës është pjesa e ku ne spastrojmë të fajnë za frigoriferin. Edhe kemi papardele, tartuf, majdanoz, pomodorini, ulli. Keni edhe të kuq veze, ju kam sjell vezën, do t'jeni të aftë që ta nxirrni të kuqen vet. Kjo ishte sekreti i këtyre pastave. Unë pranoj sfidën. Mund të përdorosh edhe këtë, është më komode. Okej. Atëherë. Na trego pak mënyrën teksa në ulë Sara. Atëherë. Ju do filloni skuqen me vaj, ulliri me gjalp. Okej. Pomodorinit, ullive. Edhe do i bëni shurën me ujin e pastave që i kemi gjahet pastat për arsye kohë. Pastaj do i shtoni tartufin, sepse tartufi nuk duhet skuqen ti gan. Okej. Pasi keni shkruajtur, keni hedhë pastat tigani, keni përzirë mirë, shtoni të kuqen e vezës që është rraf me krip dhe piper. Okej. Oh, pas kemi punë sot. Po pra sot. Keni punë, që punë se, ja, maru më prejnë ullit, pidhin tigani. Kemi punë, po besoj që edhe ti punë me takt, punë me kujdes. Do kënaqesh me pjatën. Shpresoj të nxirrni ashtu siç e mendoj unë. Edhe unë shpresoj të nxirrim. Edhe unë shpresoj të nxirrim. Edhe unë shpresoj të nxirrim ashtu siç po shpresoj të nxirrim. Ti mos falti. Do i kushon deti. Ne të kemi nderuar gjithmonë. Unë maskilist. Po pra, kalon këtë gjithmonë si va hej hej. Femër, unë kok. Unë maskilist. Nuk kemi kështu, nuk jam kështu jo. Po pra, më mirë mos jesh. Është thjesht një fasadë. E di sa femra na ndjekin andej. E di. Nga ana tjetër. Ja të bëjmë çik betejën tani. Po. Vetëm të verdhën, ë? Mirë se. Po, vetëm verdhën. Di më nxjerr verdhën. Si më zdia ja i pozit i dhe atë mbaroj si njeri, pasta është i mbaruar si njeri. Skina me o pa më posh. Po i këndon pak vezës, që s'ka për të parë. Po pra, pjesa e bardhë me pjetërën. Ishme atë bardhën. Ishme atë bardhën. Unë, Brentoni, në gjatë kohës publicitetit i thashe, vinë kam pak si karbonara, po më tharë marke drejtë. Është pjesa e kremit që bëhet kuqra e vezës. Po që mund bëhet dhe që është dhe një pjatë tjetër që bëhet me tartuf të freskët, faktikisht.
po ne këtu se kemi, sepse njerëzit shtëpi nuk besoj se kanë luksin të kenë tartuf freskët në shtëpi. Që bëhet pasta me tartuf edhe me kremin e karbonarës. Gjithsesi, ne përshtatemi pak a shumë me mundësitë që kemi në shtëpi. Kështu që ja këtu me ullim, me domate. Asa mi pomodorin. Duket vetë ja. Pomodorini me ulli dhe tartuf shkon goxha sepse janë shitë toke. Çka? Pse shëva shuar malin? Ma i do do. Ti kur do fillosh me tutujet? Un kam ko. Keko. Mirë. Kri piperë. Krip dhe piper tek. Kri piper. Rifeni dhe provoj si shija. Po. Ndërkohë leni tiganin të skuqë mirë të nxehet që të arrit bëj shuarjen. Okej. Okay. Rifeni mirë që mos të ngelet ndonjë pjesë. Gjithë natë do të nxjerr. Rifej, biri. Rife sakatoje vezën. Sakatojm vezën. Ja që ishin të voskla të dyja, kanë bërë kështu. Tregoni dhunshëm me vezën. Lo sakatjamo un po, po më jep një peshqir, lutem, si pak duhar, ti që t'moni çon andej. Ne jemi një kërë të kryem. Faleminderit shumë. Ka është dëshira më idiotë, ndërkohë që je duke u përshkatuar, cila është dëshira të fundit? Si rëndësi ka ideja. Më jepni një kërë të kryem. Okej, okay, do vizim pak pasta, carës. Kujdesi jot ishte që tartufi të bëhet në momentin final bashkë me vezën, ëh, nuk është tani. Po tu shkreshka. E gjithë vështirësia nuk është asë të skuqa, asë të eqe e kuqës. Cila është? Pjesa kur ti me nxehtësinë e tiganit, nuk duhet të pjekësh vezën, do ta bësh krem. Po, po, të marrësh pak atë piperin Erman? Po. Thank you. A ça bashkëpunim. Unë mendoj që pastat e mia janë okay për tu hedhur. Do t'i shuash ja. Pak me ujë. Mbushëm, mbushëm. I shuajmë një herë. Do të hedhësh. Me ta shuajmë pak të tani. Tartufin e themi ajo sa kursimtar, po në fakt ku vendosim shumë pasaj. E, po shite pak edhe shuarjen time, mos e bëra goxha spektakël kot kë. Ti më bëj çik kështu me shenjë. E, po di çik kështu, ke pak ujë. Aha, pra. Ça, okay. E buk pjesa e bukuriku. Keni tartuf? Këtoj shia e pak lugën. Ja 2 sekonda. Sara ka një tartufin, kështu që këtë pjatë të mirë do ta hash ti. Jo, po deshëm ose i po. Uaj, ode gjithsesi. Çfarë duket mua si gjithmonë më shumë njerëzit kanë filluar ta përdorin tartufin. Po është një produkt shumë i mirë. Ulni temperaturën gjithmonë kur hedhni tartufin. Shtoj majdanozin, no? Pak mi mesatarën, shtoj majdanozin. Jep dhe ngjyrë dhe shije. Ulni pak okay. Temperaturën. Okej. Shtoni pastat. Aroma e tartufit. Hiqe nga nxehtësia ashtu pastat sepse po e skuq tartufin tigan. Siç e thash, prandaj bëhet shuarja që tartufi mos skuqet, të lëshohet, bëhet krem. Ndërkohë pastaj që uji avullon, ngelet baza dhe kremi i tartufit. Është pak e vështirë. Nuk është dash, po hajde, po gogon. Pra. Unë do shkoj ta bëj shtëpi pas emisionit. Eva, po ti po skuq tartufin. Na knaqë. Na knaqë. Do të shtosh pak ujë. Ha, vazhdo, vazhdo, hidhi. Ha, bravo, ma të bravo. Ku vajte? Ja, kam këtu. Okej, okay, nuk është e thënë tjetër gjithë pasës, prish pun. Po po kisha ti kapja. Okej. Okay. Ha, ha, ha. 2 sekunde, 2 sekunde. Ja, mos më dosmë aty, edhe. Ha, më çuna, ç'po bëni aty? Ne po bëjmë art. Po bëni art. Bravo. Pritë shoh pak. Okej, okay, mirë. Prap nuk e kalojmë në tigan? Hidhe, hidhe, hidhe. Në zjarr. Ta hidh. Hidhe, bravo. Bravo. E bëri? E kapi regjia. Bravo, bravo. E bëra, tani, e bëra, po bë po pak pis. Aty ku je? Po. Ishi nga zjarri. E hoqa. Përzije fort me kët. Po, patjetër. Duhet të jetë gjalp tani, prit, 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 duhet të jetë gjalpin tani. Po, po duhet. Gjalpin të lutem. Duhet ta përpunosh. Hajde. Duhet ta përpunosh. Përzije, përzije para se të hedhësh vezën. Ta kapim pak gjalpin dhe ta përzijmë. Do të hedhësh nga nxehtësia, po do të ketë nxehtësi tigani, kështu që vazhdo përzije. Me lug. Okej, përzije, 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 përzije. Tani kur të hedhni vezën, yes. Do ta keni hedh nga tigani, kështu që nga temperatura. Nga tigani. Nga temperatura. Okej. Okay. Prit. Fikim me këtu, sigurohemi që na çmendin ai bëri vezën maksin e ditës. Tani çfarë? Tani Tani do shtonin kuqen e vezës, shohim se kush do ja dalin nga këto dy, po ju skuq ose po ju prej na njëonit. Ah, përzi po ju. Përzi shpejt, përzi shpejt, përzi shpejt. E sa bukur, a kështu. Do të sa interesante shefi, we are proud of you. Dhe ti me ne. Do të përzi shpejt, ë? Po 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 po. Ma, mbaje prasë. Përzi, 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 përzi. Wow. Më duket vetja. Po po po, përzi, po përzi. Që është si përzirë wow. Pasta të më shkatroj kur përzirë ashtu në... Si më është bërë! Në një sens orarë, Ermani! Si më është bërë! O, zotë, Ermani! Kë ishe shumë e thjeshtë i vim punë të dy, pak dhe me këtë dhjezën. E, mo, në kapi stresi, sa do bërëshë! E, jo, mua më përqeju shumë, ishte shumë e thjeshtë! Edhe mua më përqeju shumë. Shpesh, se ta bunim më shpesh.
Faleminderit shefi që na bëre një pjatë. Një pjatë hajde hajde sot. Që lia lekët në restorante që sot e bëj vet në shtëpi. Mhm. Është një pjatë që kushton. I really appreciate you. Kushton shumë vërtet. Tartuf ka edhe vezën. Ka vezën e tartufin ne kemi bërë sot kombinimin klas. Hajde kombinim hajde. Kombinimin që të dhëm pa koka te fatura. A më bursa 10.000 lek, bo, i pjatë pasta. Po, po, do marrës të një verë, do kesh tëftuar disa mishtë të tjerë. Po, mund të shkosht të hashtë vetëm në i herë, si sua, nuk është të se që marrës i të janë dhe vetë. Kam vetëm në restorant, më duke të budaliku një marrë. Kam ongërën. Edhe unë kam ongërën. Unë kam ongërën për faktin se... Ti duke ti budaliku më i matë, tani që thamë ne kemi ngërën të dy. Po, mirë se... Jo, kur ke punë... Edhe të hajt pa tjetër, po të dalin nga shpia për thënë që do hajt vetëm. Jo, unë kam atë fiksimin që dalje përvoj lartë të poshë ose si gatojnë. E nuk, si hodhe kështu ti vaj u liri si që ta kam mësuar shefin fuba, po? Jo, vaj u liri se kam qef me që tjerë pasër tuaj jo kërpulla, jo kështu me vaj u liri se kam qef. Me që tjerë pasër e thot jo kërpulla, po një kërpull ka më buri dhe unë. Prap mi kripo të ngordha. I hola, të betohem. Jo? Ma lodhe me kripën më buri. Mirë, blersoj mirë kremozën, vezën, pastaj të kripa, o pa punë. Ana estetike, shkoj që më shumë sare se ka më shumë krem sipër. Okej. Ka dhe krem tu, gjithsesi për zirje nuk për i hy shumë, sepse... Jo, hy hy se të dy e kapën besoj, kemi pasat në nivel të tamam. Të bëftë mirë, në kohë që ne shkojmë në 069-92-246, në këndin tjetër të studio son televizive, shtëpi son. E kemi quajtur... Edhe ti me kripën njësë. Edhe ti prap? Unë si hodha fare krip pastave se i hodha vezës shumë. Ndo shta uj që shtuam i pastave në tigane ka... Ka shtuar dhe sasine dhe kam daljesht parashkimeve me kripën. Sorry. Vendimi final, më ndimoj dhe mua pak fati dhe Sara pas ka qënë mirë me kripën. Por shi e merë e rmali. Parim dirë. Në ti mirë ka gatu për ka dështu me kripën. Që që provoj që më shumë kipër e stjetër. E kupton djesine të humbje së sfidës nga kripa, sa herë ka ndodhë. Jo, vetëm sa, se ti kripën e ke bëdur, ka di shkat mirë. Unë ja ofroj kripën pa lek ty në dy, që që më lëshoni. E, bëjmë më këshu, si pas dëshirës. Këtë pas do marrësh konsumosh, timen apo carës? Apo dyja? Përgjithsisht ai edhe kur të dyja, sepse kremozë dhe kur humbun pjatën ti me ha, nuk e di që do hajë sot. Kë pja do hajë sot? Të dyja bashkë, do i bashkoj. E, fora, kjo ka krem, kjo ka krip. Boli pjata. Ore, je mirë ti. Bravo, Sara. Komplimente që sot bërë një pjatë kremoze. Po, po, unë ndaj fitoren. Vërtet? Ndaj fitoren. Ndaj fitoren ti? Jo, jo.